Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në Para e Pasuri. Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike, kompania më e madhe publike në Shqipëri me mbi 6000 të punësuar, do t'i nështrohet një ristrukturimi të plot. E thënë ndryshe, elementët teknik të menaxhimit do të ndahen nga shitblerja e energjisë dhe ofrimi i shërbimit për qytetarët. A ka lidhje ky ristrukturim që duket se do të nisë edhe me ndryshimin e krerëve të degëve rajonale të OSHE-s, të paktën bazuar në deklaratën që ka bërë javën e kaluar gjatë takimit me median, administratori përgjithshëm i OSHE-s Zoti Adrian Çela, me performancën e kompanisë, por edhe me situatën e vështirë që kaloi OSHE kohët e fundit për shkak edhe të thatësirës së të zgjatur. Por duket se lajmi pozitiv që vjen nga operatori i shpërndarjes energjisë është se për vitin e ardhshëm nuk do të aplikohet përritje të çmimit të energjisë elektrike. Vendimi në finale i takon entit rregullator të energjisë, pasi të ketë marrë dhe aplikimet që do të bëjnë në dhjetor dy operatorët e tjerë shtetror të energjisë, KESH dhe OST. Ndjekim materialin e rikthemi në studio, diskutojmë. Kompania e shpërndarjes e energjisë elektrike, një ndër më të mëdhat në vend me mbi 6000 punonjës, do t'i nënshtrohet ristrukturimit. Vizioni i ri për menaxhimin e shoqërisë parashikon një ndarje të procesit të shitjes me atë të shpërndarjes. Ajo që synohet është një rritje e performancës dhe në funksion të kësaj, 11 drejtorët rajonal të OSHE-s do të zëvendësohen. Gara është e hapur tashmë për të gjithë të interesuarit, të cilët duhet të aplikojnë deri më datë 6 nëntor. Ne kemi përgatitur një strategji për burimeve njerëzore dhe hapi i parë i kësaj strategjie është shpallja e konkursit që nga dita e sotme për 11 drejtoritë rajonale në gjithë vendin. Një lajm i mirë që vjen nga kompania është mos ndryshimi i çmimit të energjisë elektrike për qytetarët. Të paktën OSHE nuk do të aplikojë përritje të çmimit. Për sa kohë nuk kemi disa shifra që janë tarifa e gjenerimit, sasia që do plotohet, nuk mund të jap asnjë lloj përgjigje. Nuk ka asnjë lloj që të qetësoni, nuk ka asnjë lloj fokusimi ose asnjë lloj predispozicioni për rritje tarife. Jemi të orientuar të mos rrisim tarifën. Vendimi për çmimin e energjisë merret në dhjetor. Duhet parë se si do të veprojnë dy kompanitë e tjera, KESH dhe OST, në aplikimet që do të bëjnë. Më pas, në bazë të ligjit, i takon entit rregullator të energjisë të marrë vendimin për çmimin, i cili hyn në fuqi nga 1 janari. Jam në studio me zotin Elton Sevrani, është drejtori divizioni tregtar në operatorin e shpërndarjes energjisë. Mirë se erdhe, zoti Sevrani. Mirë se u gjeva. Pse po bëhet ky ristrukturim i kompanisë? A ka lidhje me tregusit që OSHE është i detyruar të arrijë në bazë të ligjit arkëtimet, humbjet, investimet që duhet bëj, apo dhe me situatën e vështirë që kaloi? Atëherë, ristrukturimi i kompanisë është një detyrim ligjor. Ne jemi në një situatë ku në përputhje dhe me licitacionin e fuqisë dhe me rekomandimet e sekretariatit të energjisë në Vjenë dhe të gjithë partnerëve të ndërkombëtar, operatori i sistemit shpërndarjes duhet të ndahet në bazë të funksioneve të tij. Dy funksionet kryesore që ka operatori i sistemit shpërndarjes është mirëmbajtja dhe mirë funksionimi i rrjetit të shpërndarjes, duke filluar që nga niveli hyrës i këtij rrjeti në stacionet e nivelit lart dhe deri tek niveli 0.4 kV që ofron siguron energjinë pranë familjarëve dhe bizneseve në stacion tulit, që është funksioni i parë, dhe funksioni i dytë është funksioni i shitblerjes së energjisë, marrëdhënia me klientin, mirë funksionimi i kësaj marrëdhënie dhe sigurimi i një operativiteti sa më të lartë në lidhje me uljen e kostove në shitblerjen e energjisë. Ndarja e këtyre dy funksioneve, një detyrim ligjor tashmë prej kohësh, ka filluar të mendohet shumë seriozisht nga Këshilli Mbikëqyrës dhe nga niveli drejtues i OSHE-s. Është realizuar në këtë fazë që ne flasim teorikisht ndarja e ardhshme, në e cila është bërë e njohur dhe nga deklarimet e Ministrisë Linjës në disa ditë më parë, ku operatorit ndahet në dy funksione, por edhe në deklarimin në më së fundit të administratorit të kompanisë. Kur pritet të ndodhi kjo? Atëherë, detyrimi ligjor është që në datën 1 janar kompania duhet ketë funksionet e saj të ndara në kompaniat bi për të cilat po punohet riorganizimi. Kompaniat bi do thotë kompania e cila do të merret me mirëmbajtjen e rrjetit, që do të jetë operatori i sistemit shpërndarjes, dhe kompania e shitjes së energjisë, pra që ne do ta quajmë në emrin juridik të saj furnizuesi i shërbimit universal. Pra ligji i energjisë i prillit të vitit 2015 ka përcaktuar qartë që
afatet, së afatet kur duhet të një. Si dhe kush do të jenë strukturat. Pra furnizuesi i shërbimit universal është kompania e cila do të krijohet si rrjedhim i kompanisë ose i divizionit tregtar dhe do të menaxhojë të gjitha marrëdhëniet me klientin në blerje, në shitjen e energjisë dhe në kujdesin ndaj klientit. Duket se do të ketë ndryshim të drejtuesve të degëve të OSHE-s në rrethe. Duhet të trëmben punonjësit? Keni shumë, 6300. Atëherë, punonjësit e sistemit të shëmëndarës së energjisë elektrike, punonjësit e OSHE-s duhet të trëmben nëse nuk do të realizojnë në nivelin dhe në cilësinë e duhur performancën që u kërkohet në bazë të një monitorimi dhe vlerësimi të vazhdueshëm që këtyre punonjësve bëhet. Restrukturimi, siç thash, është një detyrim ligjor, por do të realizohet dhe konkretizohet dhe me standardet të themi ndërkombëtare dhe kombëtare të vlerësimit punonjësve dhe të evidentimit të vlerave përkatëse për çdo punonjës. Pra do ketë një rivlerësim të gjithë punonjësve dhe le të themi një riorganizim në bazë të strukturës së re? Kjo do të ndodhë? Do të thotë me strukturën e re, dhe kompania bie e cila do të menaxhojë sistemin e shpërndarjes do të ketë një organizim ndryshe nga ajo që është sot, duke organizuar në disa nivele të tjera organizime, mendoj që detajet do të ishin të tepërta për t'ia lënë zhvillimit në kohë të këtij procesi. E njëjta gjë do ndodhë dhe me atë pjesë simulon tregtimi, pra shitja, ku në të gjitha rastet për zgjedhje dhe seleksionimi i punonjësve tan do të vazhdoj të jetë në bazë të kriteret performancës, por duke i kanalizuar në detyrat specifike të secilës nga ndërmarrjet e reja që do të krijohet. Në total në saj ne mendojmë që nuk përveç përjashtimeve të veçanta, pra nuk do të ketë reduktim stafi, por do të mbahet ai në nivel të numrit punonjësve të nevojshëm për realizimin e funksioneve ditore të strukturimit të ri të kompanisë. Si është performanca e operatorit shpërndarjes së energjisë elektrike aktualisht? Atë në momentin që flasim ne mbyllëm muajin shtator dhe është performanca më e mirë e mundshme realizuar ndonjëherë nga operatori i sistemit shpërndarjes duke referuar nivelit të humbjeve. Grafikun numër 1, lutem, regjia. E kemi hartuar në një grafik edhe curinë në fakt të nivelit të humbjeve, zoti Sevrani, duke parë si një 9 mujor në vite, duke pasur që nga viti 2013 dhe në vijim. Shohim në vitin 2013 humbje 43.4%, bie në vitin 2014 në 38.7, një rezultat i mirë në 2015 në 31.1, zbresi në fund të 2016-s në 27.6 dhe në shtator të 2017-s kemi 26.8%. Një rënje me minus 0.8% në arkun kohor të një viti. Atëherë po flasim për një mesatare humbjesh 9 mujore. Por ajo që po theksoja më parë që muaj shtator 2017 me 19.79% humbje është rekordi historik i humbjeve të arritur në operatorin e sistemit shpërndarjes në të gjithë ekzistencën e tij, që tregon dhe një herë punën e palodhur të gjithë hallkave në teren dhe menaxhuese të kompanisë për të arritur të nivel humbjesh të ulët që nënkupton nivel të lartë arktimesh, të ardhmë më të mëdha për kompaninë dhe mundësi më të mëdha financiare për të likuiduar pagesat e mëdha që kanë ardhur si rëdhoi e situatës hidrike të vështirë. Humbjet nuk kuptojnë, kjo është një mesatare, nuk kupton edhe humbjet teknike, thon ndrysh amortizimin e rrjetit dhe vjedhjet, humbjet jo teknike. Fatkeqësisht të dyja po, them fatkeqësisht se ne akoma të kemi humbje jo teknike. Por energjia, që energjia akoma kemi abuzim me energjinë, akoma kemi njerëz dhe subjekte papërgjeshme që në vazhdimsinë e tyre abuzojnë me sistemin e energjisë, por këto të dy janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Ne po punojmë me investimet, por mundësia e likuiditeteve në periudhën që ne flasim është gjithmonë në rënje për shkak të kostos lartë të blerjes së energjisë, që humbjet teknike i reduktojmë duke shtuar shpenzimet dhe investimet për mbajtjen e rrjetit. Me zëvendësimin e tyre automatikisht ulën dhe humbjet jo teknike. Pa të ndihmë nga qeveria për të paktën për siguruar importin e energjisë. Logjike, dikush do të thoshte, nëse ishit kaq mirë mund ta bënit me fondet tuaja. Si e shpjegoni këtë ndihmë që atë ne jemi aq mirë për të përballuar koston ekstra të lartë të blerjes energjisë në këtë 9 mujor, mund të themi jemi për 10 mujor në nivelin e 150 milion euro vetëm kostot shtesë të blerjes energjisë nga tregu i parregulluar. Për fatin ton të keq të gjithë sistemit jemi në një periudhë të thatë hidrike, në një periudhë ku burimet e brendshme përballojnë në 20% të mundësive të tyre historike, ku kompania publike e prodhimit KSHA është në nivelet më të ulta historike të prodhimit, dhe ndërkohë bursat dhe tregu ndërkombëtar janë në një rritje të çmimit të vazhdueshëm të blerjes së energjisë. Konsumi në vend rritet tashmë? Konsumi në vend rritet, por nuk është ai elementi që ka ndikuar në këtë situatë, mësesa ato faktorë që përmendëm më lart. Arkëtimet i shohim së bashku në grafikun numër 2, lutem regjia. Të entuziazë dhe përsa i përket mbledhjes faturave dhe arkëtimit nga ana e qytetarëve. Sërish kemi 9 mujori në vite,
2016 45.7 miliard lek, ndërkohë që në 2017 në fund shtatorit 48.1 miliard, një rritje diku tek 5.2% në arkun kohor të një viti. Një viti. Dhe po sunohet që të arrihet viti 2015. Viti ku ishte edhe fillimi i të gjithë reformës dhe aksionit të përgjithshëm në sektorin energjetik. Jemi në kushtet të mbara, por në disavantajin e madh të kushteve klimaterike dhe të tregut të blerjes së energjisë që është në disfavorin tonë duke na rritur kostot. Qytetarët janë ndërgjegjësuar tashmë, sepse nëse në 2015 u bë edhe me një farë frike, le të themi, kujtojmë edhe rastet ku pati rradhë të mëdha në sportelet e OSHE-s për pagesat e faturave që kishin vite të mbartura, gjithsesi diferenca nuk është e konsiderueshme, gati 1.6 miliard ndryshon nga shtatori i 2015-s. Janë ndërgjegjësuar, tregon kjo që njerëzit e kuptojnë tashmë që duhet paguajnë energjinë që shpenzojnë. Qytetarët shqiptarë kanë arritur një shkallë më të lartë ndërgjegjësimi dhe kjo duket dhe nivelin e këtu jemi tek niveli argëtimeve, po. Kjo vjen për shkak të një vrimdarie të përditshme, pra qendrat e kujdesit ndaj klientit, komunikimi që ne kemi me klientët tan, fakti që energjia duhet tani po shikohet më si një produkt që është në të mirën e të gjithë komunitetit, ka sjellë të nivel të lartë, por nuk duhet haruar në asnjë moment dhe puna e vazhdueshme me të gjitha bizneset dhe klientët tanë, sistemet që ne po ndjekim, përditësimit të dhënave që është një ndër proceset që ne po e finalizojmë dhe jemi në përmbyllje të tij ku edhe ato llogari klientësh ose kontrata inekzistente në periudhat më shkuara po marrin formën e tyre të plotë, edhe teknike dhe juridike dhe po rishfaqen me konsumet përkatëse dhe me pagesat e detyrueshme dhe të realizuara në kohë reale. Grafiku numër 3 lutem regjia. Borxhet vazhdojnë të jenë të pranishme. Ka ende subjekte private, pra biznese, por edhe konsumator familial cilët nuk paguajnë. Nga dhënat tuaja rezulton se si në të mujor 72.2% borxhet. Jo, më po flasim për ecurinë e borxhit vjetër, pa një borxh i cili ka qenë në 100% 100%, pra. Ka në vlerë sa mund të jetë në vlerë absolute? Pak a shumë? Vlerat ne i kemi, domethënë, por nuk është më shumë vlera se sa fakti që ne po vazhdojmë të rikuperojmë nga borxhet e vjetra. E vjetra. Pra nga 100% 2014 ka zbritur në 80.3%, 75.4% 2016, 72.2%. Po kemi rikuperuar, themi 27.8% të detyrimeve të mbartura 2007-2014. Ndërkohë vërtet niveli pagesës i lartë, por nuk arritur në 100% faturës korrente. Me sektorin privat dhe familjar jemi në nivelin diku tek 98-99, ka dhe muaj 102% duke futur detyrimet e vjetra, por siç është theksuar vazhdimisht, sektori jo buxhetor, pra ujësesat, ndërqimi publik dhe energjia që konsumohet nga pushteti vendor, përbën hallkën kryesore të shtimit të borxhit në dhënat financiare. Një paradoks shumë i madh në fakt. Paguajnë qytetarët, paguajnë edhe bizneset, por shi biznes i vogël, ndërkohë që institucionet shtetërore që ofshin këto bashki. Institucionet shtetërore paguajnë përse për këtë buxhetorëve. Bashkitë janë deri diku të pavarur në menaxhimin e tarrë të tyre. Prandaj, gjithsesi mbeten një institucion i cili ofron shërbime publike. Merr le të themi transferta para nga buxheti i shtetit për të mbështetur. Nga ana tjetër kemi këtë lloj situate. Do keni ju probleme kryesore. Do keni ju një nismë konkrete qoftë për ta kërkuar dhe në 2018 për zgjidhur këtë situatë? Është situatë disi, ne kemi ide dhe kemi përcaktuar një strategji në bashkëpunim dhe Ministrinë e Linjës dhe me Këshillin e Ministrave, kuptohet një situatë disi e vështirë, pra ne vërtet kemi kërkuar vazhdimisht bashkëpunimin e ujësecave për të arkëtuar detyrimin e energjisë, ndërkohë që një pjesë e ujësecave janë jo fitimprurës, domethënë dalin me minus në bilancën e tyre financiare, që do thotë çmimi i ujit që ata shesin si produkt bazë është nën koston e realizimit të këtij shërbimi, duke qenë se është një mirë publike dhe një shërbim i nevojshëm për qytetarët, atëherë kjo është një ngërç ku mendoj që nivele më të larta vendimtarë duhet të ndryrin dhe të ndryrin. Kujton situatën e shpërndarjes energjisë para shumë vitesh. Grafiku numër 4, lutem regjia, për të parë së bashku me zoti Sevrani edhe akt marrëveshjet kanë funksionuar në krimin e një partneriteti më të mirë me qytetarët për ta parë më miqësore OSHE-n. Po të shohim, kemi me grafikun në ngjyrë portokalli, familjarët, jo familjarët, totali akt marrëveshjet. Me familjarët janë lidhur 372.391 akt marrëveshje, me biznesin janë nënshkruar 21.378 të tilla, në total 393.769 akt marrëveshje ka aktualisht OSHE me klientët e saj. Domethënë që është në totalin e vrimdarisë son disa vjeçare, pra një pjesë për tyre janë mbyllur, e kanë realizuar funksionin e tyre, pra klientët kanë
kanë ardhur ose me anë të formatit të likuidimit me njërshëm të detyrimit për energjinë dhe faljes një pjesë të kamatës dhe interesa, ose me këste mujore në përvarësi të skemave, janë bërë pjesë e shlyerjes së detyrimit të tyre ndaj operatorit. Kemi dhe pagesat e akt marrëveshjeve me këste. Për familjarët janë bërë diku tek 1.9 milion, le të themin, një rrumbullakosje të shifrës, për biznese diku tek 231.000 dhe në total 2.2 gati. Pra, kjo tregon një angazhim të palëve në këtë proces, që janë dëgjuar si bizneset, ashtu dhe sidomos familjarët, që detyrimet e tyre ndaj SHE-s mund t'i paguajnë, kur nuk kuptojnë që edhe skemat e ofruara nga SHE-ja kanë qenë të pranueshme për buxhetin e familjarit, pra skemat me 2.800 lekë të reja në muaj ose me 1.200 për grupet në me një status të caktuar, të veçantë ekonomiko-financiar, nuk rëndojnë financat e familjeve, por i ndëgjojnë ata për syrë një detyrim dhe për të qenë të pastër në llogarinë e tyre me operatorin e sistemit shpëndarjes. SHE nuk do kërkojë rritje të çmimit energjisë në 10 orë për t'u aplikuar nga 1 janari vitit ardhshëm. Ashtu si që ka shprehur dhe administratori që ka shprehur mendimin e përgjithshëm të kolegjeve drejtues të operatorit sistemi shpëndarjes, OSHE-ja në funksionin e ofruesit shërbimit publik nuk do të kërkoj rritje të çmimi. Por kjo do të thotë që në qoftë se kostot e me të cilat llogaritet ky çmim do të shtohen, atëherë dy janë mundësitë teknike, ose të kërkohet rritje çmimi ose të ulen likuiditetet për të realizuar investimet dhe mirëmbajtjen e rrjetit. Për arsyet e lartë përmendura që kemi të bëjmë një sektor publik dhe qytetari shqiptar nuk meriton të ketë një çmim të lartë, atëherë ne do të mbajmë qëndrimin ton që nuk do të kërkojmë rritje çmimi. Por kjo rritje kostave nga faktorë të tjerë që mund të jetë dhe kostot e blerjes së energjisë dhe kostot që operatorët e tjerë të tregut mund të shtojnë në aplikimet e tyre, do të na detyrojnë që likuiditetet për investimet dhe mirëmbajtjen e rrjetit të zvoglohen dhe mundësitë likuiduese të detyrimeve afatmese të jenë më të ngadalta. Do duhet padyshim edhe një bashkëpunim me qeverinë më pas, një le të themi dhënien e lejes edhe nga ekzekutivi, duke qenë se është garant në një pjesë të kredive që janë marrë, jo vetëm nga ju, por edhe nga operatorët e tjerë. Ne urojmë që asnjë nga operatorët të mos ketë shtesë të kostove të tyre dhe ne të mirë menaxhojmë sistemin në këtë kuadër, siç po funksionojmë sot. Çdo shtesë do të reflektohet, si e thash, në politikat e brendshme të kompanisë, në alokimin e fondeve kundrejt shitblerjes së energjisë ose kundrejt kostove operative, duke rënduar investimet, që do të thotë që edhe pritshmëria e performancës mund të ketë një tendencë jo pozitive, pra duke mos patur rritjen e duhur të uljes në nivelit të humbjeve. Energjia për muajt në vim është kontraktuar? Atëherë, në lidhje me muajin tetor, gjithçka është e mbyllur për muajin që ne po flasim, për muajin nëntor dhe dhjetor kemi bërë dy blerje pjesore për të garantuar çmime më të ulta dhe treguesit financiar të tregjeve ndërkombëtare kanë treguar që ne kemi vepruar drejt. Ndërkohë, këto ditë që flasim, ne kemi në proces finalizimi dhe do realizojmë vënien në eficiencë të platformës së blerjes online të energjisë, pra dhe energjia. Bursa e energjisë fillon tani. Filloi me veprimin që OSHE-ja arrit të realizojë këtë ditë, pra të gjitha blerjet e energjisë do të kryhen kohë reale, në afat shumë shkurtë kohor dhe në formë elektronike online me të gjithë pjesëmarrësit në këtë treg. Gjithë elementi ai mundësi që në kohë reale ne mund të kontaktojmë tregtarë të ndryshëm për të realizuar blerjen e energjisë me çmime edhe më të favorshme. Edhe më të favorshme, po edhe në fleksibilitet të situatave që mund të krohen. Gjithsesi janë marrë masa Dimri do kemi drita. Që të kemi drita dhe në dimrën, do të thënë muajt nëntor, dhjetor, kuptohet. Jemi në pritshmëri të situatës si drika në vend, në mënyrë që të ulen sa më shumë kostot. Dhjetori do jetë një muaj me ngarkesë, kjo nuk diskutohet, ne kemi masa dhe teknike që mirëmbajtja e rrjetit të vazhdojë. Edhe sigurimin e energjisë mbase në një kosto dhe më të ulët. Të falenderoj shumë zoti Sevrani Qishe në para e pasuri. Faleminderit. Faleminderit dhe ju të dashur miq, bashkë do të shihemi sërish të mërkurën në ekranin e televizionit Ora News në rubrikën tonë Para dhe Pasuri në orën 15. Miropafshim.